إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد Allahu nazë dhe gjele falëndërëjmë prej ti i falje dhe ndinë kërkëjmë. Salavatët dhe selamat ti adërgëj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë pasues dhe të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Falëndërëjmë dhe madhërëjmë dhe lartësëjmë Allahu në madhë për mirësit dhe begatit e mdhaja, në veçanti për mirësit dhe begatin e islamit dhe imanit, që bëjnë dobin qastin dhe momentin ku s'ka dobin nga madhë jasë nga e vlati. Falëndërim Allahu në zë dhe gjellë, me gjdësen që posedojmë, që Allahu në e bonin asip, që të futim i 10 e fundit, dhe që edhe të mrim në netët që shpresohen të jetë netët e kadrit, apo nata e kadrit. O gjematin dërshëm, kjo natë është nata e fitores, nata e shpëtimit, nata e faljes, nata e ndryshimit, nata e kaderit madje. Se në këtë net edhe kaderi zbret për vitin e ardhshëm. Në këtë net, prej lohil mahfudh në qelin e tokës, zbret kaderi jatë. Se çfarë do të ndodhë me ty prej këtë Ramazan deri në Ramazanin e ardhshëm. Allahu Ekber. Nata e fitores, nata e përcaktimit, nata e ndryshimit. Allahu Azze ve Gjell, andaj suretul Kadr e filloj me emrin Kadr, që përnën ka natë që ka shumë vlerë. Kjo natë është natë me vlerë, andaj ka emrin Kadr, do përnën me Kadr të madhë, me vlerë të madhe. Besoni që më vjen shumë ketë se është pak lakt jashtë, por për të mirën kolektive do t'ju marrë nja 5 minuta me mirë kuptimin e ju vëllezër të ndërru me të dashur. Veç disa myshde të atregoj, besoj që ja vlejnë, pak me ndejt me ndëgju këto myshde. Allahu Azze ve Gjell në këtë natë, shpëtoj njerëzimin, inna enzelnahu fi lejletil kadr. Dunjoja ishte në humnerë, ishte e devijume, pa fej, pa pejgamber, me shirkë, me padrejtësi, dhe me gjakderë dhe me të padrejtë. Allahu Azze ve Gjell në natën e kadrit të shpallë dhe këtë Kur'an dhe udhëzoj njerëzimin e boni hidajet. Në këtë natë, Allahu Azze ve Gjell, Muhammedin prej një djalë të mirë e boni me një pejgamber. Prej Muhammed e bëri në Resul Allah, Mustafa e zgjodhi, e bëri të zgjedhur. Në këtë natë, mundësh ti mu bëj zgjedhur të Allahu Azze ve Gjell. Edhe ti, dera për të qenë zgjedhur, mbetet e hapun. Dera për të udhëzuar mbetet e hapën, kërkoj Allahun, kërkoj Allahut që të udhëzon, kërkoj Allahut që të të falë, ashtu si që udhëzoi ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me Kur'an. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Ah, sikur ta kishe ditë, sa e madhe që është nata e kadrit. Sikur ta kishe ditë sa e madhe është nata e kadrit, do të kishim thonën, o Allah zgatë o Zot. Do të kishim thonë, o Hoxh, vazhdo mos u ndal, trego, se s'mjaftojmë fjalët tona. Ah, sikur ta kishim ditë. Ah, sikur ta kishim shfrytzuar si duhet. Ah, sikur të ishim lut siç duhet. Ah, sikur ta kishim kuptuar rahmetin e Allahut ashtu siç na duhet. Sikur ta kishim ditë të ndërvar xhamat. Pak po e dim, e pak po e shfrytzojmë, ama e di që çdoherë ka rrobë të mirë të cilët duan ta përkujtojnë veten. Lejletul Kadri khairun min alfi shahr. Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 vite. 83 muaj ibadet, 83 vite ibadet dhe disa muaj. Andaj o vëllezër, sot nëse i thuaj Allahut Azza wa Jall, o Allah, mu falem, kjo do me thonë sikur mi thonë Allah 83 vite i që pa ndalë, o Allah mu falëm. Sot nëse i thua Allahu Azza wa Jall, o Allah mu dhëzëm,
Kjo do me thonë sikur me i thonë ti Allahot 83 vite pa ndalë o Zotë u zonë mu. Qka ta mërë mendja, a i këthenë Allahot këtë dua, këtë lutje bosh. Ndodhi qka ndodhi, o vladhjem, irdhe si irdhe deri sonte. Ashtu kështu me agjerim, pa agjerim, me gjunaje, pa gjunaje, njerëz jemi e kuptojmë. Ama ajde sonte, ta shfryzim këtë shansë. Këtë natë të fitores e të fitojmë gjithë së bashku. E të semi krejtë Allahu të azogjel, o Zotë, ti e falës, mua falëm. Amin e jarë ben alemin. O Zotë, ti e i pasër, unë jam i varfër, jepëm pasuri. O Zotë, ti e shafi, qërues, unë jam i smurë, shërom, o Zotë. O Zotë, ti ki shumë qka jepë, e unë kam nevoj për e vlatë, jepëm, o Zotë, e vlatë, sonte. Përcaktojnë kaderin tënë, sonte, unë këtë vitë kemë e vlatë. O Zotë, unë e bona gabimi i rria, më guta, unë mashtrova, o Zotë. Hina në haram, bona gjunoj, bona padresira. E ti e Rahmanun Rahim, e donë shumë falën. Na ki thonë neve, ako ku shumë lutë për falën, unë tja fali. O Zotë, hajde, që e më vend premtimin tënë të falë ma mu. Thuj o vlavjen, për i Zotë Zotit, nuk është kur vonë, deri sa... Kja ardhë me kom të tua, nuk është vonë. Fitoj e sonë të fitorën e madhe. Edhe për ty edhe për mu, për gjithë është kjo qelë, o vlezër, për çdo besimtar, çdo cep të kësoj dunjoje, Allahu thot, Allahu Azogjel thot, khajru min el fisher, ma i mirë se njimi mujë kjo natë. Luta Allahun, për çdo sen që donë shpirti, për çdo sen që ki nevoj, se kjo Rahman i madhë, e kjo më shiruës i madhë, e kjo i pasur, kjo i cili ka në dorë të ti a qirin dhe tokën, që pasuria e ti nuk paksot kur jep, madhja Allah dhe të shpërblen kur tjep me shpërblimet të panumërta, kërko prej Allahot, se të shkru, si kur me kërku prej Allahot, 83 vite, e Allah më azu e gjel. Njëra nga cilësijet e ti është se Allah ka turp. Allah më azu e gjel me turpin e vetë, turprohet, që robit që lutët 83 vite reshtazi që të mos i përgjigjet kërkesave të tia. A mundët, edhe pse shembulli nuk mban, një njeri u 83 vite pa ndalë mi kërku diçka, a i mos me të adhonë. Njeri pa marë parasuj sa i ngurt që është, e sa mashtrus që është, kur ta shenjë insistimin tënë 83 vite lutësh për diçka, një dit do të izbutët zemën dhe të thotë, hajtë, po e liroj sotë. E Allahu që s'ka asot me asgjo, që shpërblen 83 vite reshtazi, e që të falë 83 vite reshtazi, o dhe zërtemi, nata e fitorës. Gjithë në e duam këtë fitore, gjithë në e ndrim këtë fitore, nata e përmisimit, nata e faljes, nata e ndryshimit. A nuk ja vlen një qast një moment të ndalimi e të mendojmë si unë e planifikova ta kaloj sot ditën teme. Kaloj ditën sot me dua, ka të cilë është bando, o për i Zotë Zotit, o për i Zotë Allahut Azogjel, sot frenoj e pak vetën, mos u shoj se një isha me sot do me thonë 83 vite më isha, një gjuna sot do me thonë 83 vite gjuna, një e keqe sot do me thonë 83 vite e keqe sot, për i Zotë Zotit, o dost, o vla, këshirëm be pak, ndëgjom një qast, për i Zotë Zotit, lutë Allah me të auzu e vladin, lutë Allah me të auzu bijen, lutë Allah me të donë rizk, shnet, qka do që ki nevoj, mo ka e prapa, sot bile për i Zotë Zotit, patent vënoj gojës të ndëm, bile, ja thuj fjallë të mira, ja hesht, bëja haram vetë sot me folkeq, a mundësh për i Zotë Allahit, deri nesër në sabat, bëj sabër, pak sa atë kanë betë, shfrizoj këto orë, që me qenë kontakt të vazhdushëm me kryusin tëndë, Allahu Azza wa Jall, se vallaj është nata e fitoreve. Sonte, këto net të mdhaja, së cili që lutet fiton, së cili që kërkon shpëtim shpëton, së cili që kërkon shërim shërohet, së cili që kërkon pasuri pasurohet, veç lipe prej Allahu Azza wa Jall. Të nëzëllun me laiketu vë ruh, fiha bi idhni rabbihim min kulli emër, Allahu Azza wa Jall në këtë natë, izbret me laqet, për çdo besimtar, për çdo kanë që donë me fitu, ama zbret edhe Gjibrili a.s. I cili pengamber, ka, i cili, e cila me laqe, ka pas pun veç me pengamber,
sonte zbret edhe për neve. Vdiq Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, s'ka më pejgamber. Ama Gjibril alaihi salam zbret për ty me pas malet fitoren. Për çdo besimtar zbret ta ket malet fitoren. Selamet, selamun hija hatta matla'il fajr. Kjo natës selamet deri në lindjen e diellit. Allahun e lusim që të na jap selametin e tij, shpëtimin e tij, falin e tij, të na gradon nga pasuritë e tija, të na jap shëndet, çdo të varfër ton ta pasuron Allahu, çdo të burgosën ton Allahu ta liron, çdo të smur ton Allahu ta shëron, çdo devijum ton Allahu ta udhëzon, çdo tri ton Allahu ta ruan, çdo trem ton Allahu ta ruan. E ta begaton këtë shoqëri e ta ruan nga çdo e keqe dhe sprov. Walhamdulillahi rabbil alamin.